Mësimi 3.2, analiza e veprës Iliada. Kemi të bëjmë me shekullin e 12, luftën e trojanëve dhe grekërve, një luftë e cila ka zgjuar jashtëzakonisht imagjinatën fillore të popullit dhe ka krijuar atë ciklin e madh të këngëve të epike të kësaj periudhe, një luftë 10 vjeçare që u zhvillua në muret e Trojës, një luftë që nisi me rrëmbimin e Helenës, gruas së Menelaut nga pariti trojan. Kjo luftë i përçau në dy kampe dhe perëndit, pra nuk është një luftë që zhvillohet vetëm midis dy grupimeve njerëzish, trojanëve dhe grekëve, por është edhe një luftë që zhvillohet midis perëndive. Madje më tepër, kjo luftë zhvillohet tek perëndit, sepse ato janë vendimarrë, si të themi, dhe ato nxisin çdo lloj veprimi të njerëzve. Fjala kyçe e gjithë kësaj poeme është Mëria e Akilit, dhe lufta nuk dhe poema, dhe poema nuk bën fjalë për luftën 10 vjeçare, po bën fjalë për 51 ditë të kësaj lufte 10 vjeçare, momentin kur Akili zemërohet me Agamemnonin, dhe në 24 këngë të gjithë poemës tregohet kjo histori që nis pikërisht me grindjen e tyre. Poema hapet me një thirrje drejtuar perëndis, mamas nënës Akilit, këndoj hynesh mënin e Akil Pelidit, dhe vjet në re që në fillim fjala kyçe që thamë, idhnimi apo zemërimi apo Mëria e Akilit. Grindja e tyre nisi prej vajzës së talltarit Krisit, e cila është rrëmbyer nga grekërit dhe që e ka si sklave në shatoren e tij Agamemnoni. Apolloni i zemëruar e detyron, si perëndi që është, e detyron Agamemnonin ta kthejë Kriseidën, por ai, duke menduar që është kryeprijës i ushtrisë greke, pretendon si të gjithë të tjerë luftëtarë të ketë dhe ai dhuratat e luftës. Dhe këtu nis debatin me Akilin, i cili ka Briseidën dhe kërkon që robinën e Akilit ta ketë ai. Në ky moment Akili zemërohet, nis një duel me fjalë, të dy hedhin fjalë ofenduese ndaj njëri tjetrit, dhe nga ky moment Akili tërhiqet nga lufta i zemëruar. Zeusi, që siç tham ka një pozicion është për krah trojanët, nxit Agamemnonin të marrë pjesë në luftë me ushtrinë e tij, sepse tani nuk e ka më Akilin dhe do të mbështesi trojanët. Fillon lufta në vazhdim. Në libër ju i keni më të detajuara të gjitha këngët, për gjitha historitë që trajtojnë ato në secilën këngë, por në vjet të përgjithshme mund të themi, fillon lufta. Në krye të ushtrisë trojane është Paridi, pra te trojanët. Sa po Menelau sheh Paridin, ai sulet drejt tij dhe ai friksuar largohet. Tu është momenti kur Hektori e bind Paridin të shkojë të luftojë, sepse në fundit kjo luftë po bëhet prej tij, në emër të tij, po janë të detyruar të luftojnë të gjithë këta njerëz. Dhe në këtë Hektori e bind pra Paridin të dalë në luftim me Menelaun. Në këtë moment, në këtë këngë ne njohim nga afër figurën e Menelaut, Paridit, një bukurosh po jo aq trim, të Hektorit që është kurajos, të Priamit që është babai i dëmshur, të Helenës që përpiqet nga dueli që i zhvilluar të na njohë me gjithë personazhet e tjerë të luftës, me heronjt grek, Agamemnonin, Odisen, Ajaksin, dhe në duelin midis Menelaut dhe Paridit vendoset që si të zhvillohet dhe si të përfundojë ky duel, të përcaktohen fatet e luftës. Por Afrodita arrin ta shpëtojë Paridin, sepse tham që lufta nuk zhvillohet vetëm në sheshin e luftës, por zhvillohet në Olimp. Ajo e shpëton atë Paridin, dhe pse Menelau kishte për krah Athinan dhe Herën, grindjet midis perëndive detyrojnë domethënë të ndryshojnë fatet e luftës. Përsëri domethënë historia vazhdon, nuk arrin të marrim një zgjidhje midis duelit të Paridit dhe të Menelaus, dhe më vonë, duke zhvilluar ngjarjet, dalin figura të tjera të Priusëve grek, kështu njihemi me Diomedin, një luftëtar dhe Prius grek, njihemi me Enean, princin trojan, djalin e Afroditës dhe Ankizit, personazh të cilin do ta kemi, personazh të njohur në veprën e Virgilit tek Eneida. Kemi heronjt trojan, Hektorin, Eneun, heronjt grek, Ajaksin, Menelaun, Diomedin, luftimet që zhvillojnë, humbjet që kemi domethënë tek të dy krahët e luftës. Njihemi me Andromakon dhe djalin e saj Astianaksin, dhimbjen që ajo i shpreh të shoqe, sepse në luftë ka humbur shumë, ka humbur nënën, babain, ka humbur 7 vëllezër dhe nuk do të humbasi dhe bashkëshortin e saj sepse mbetet e vetme. Ndërkohë që lufta vazhdon, trojanët janë të mbështetur nga Zeusi. Në këngën e 8
Zeusi ndër të tjera paralajmëron dhe vdekjen e Patroklit. Hektori nuk do të ndaloj luftën derisa Akili t'i zgjojë dëshira për të kthyer në luftë. Në këngën e 9, që në fillim jepet dorëzimi i Agamemnonit, i cili e kupton fajin që ka bërë ndaj Akilit dhe kërkon ndihmën e të gjithë herojve të tjerë që ta kthejnë në luftë Akilin, madje Agamemnoni është gati të pranojë çdo kusht të tij vetëm që ai të kthehet. Dhe kështu vazhdojnë historitë deri në përpjekjet për të mbijetuar të themi sulmeve të trojanëve me në krye Hektorin, derisa Patrokli nuk duron dot më gjithë fatkeqësitë e popullit grek që humbit në vazhdimsi të tyre dhe vendos të dalë ai në luftë duke u veshur me rrobat e Akilit. Në luftimin me rrobat e Akilit, duke menduar se është Akili, të gjithë vëshojnë drejt tij dhe derisa kur e shohin Hektori kur e shikon Akilin, Patroklin, të plagosur, sulet mbi të. Dhe në fund të këngës 16 kemi vdekjen e Patroklit. Më pas vdekjes së tij, Akili vajton pafundësisht vdekjen e mikut, tronditet, madje në tekst thuhet mbështillet me një mjegur të zezë. Një gjë të tillë, domethënë të madhe si ishte parë kurrë ndër Akej të bëhej. Vuajtja e madhe e humbjes e detyron dhe Akilin të kthehet në luftë dhe aty e kupton sa gabim ka bërë që nuk e ka vazhduar atë luftë kundër trojanëve. I vinë sërish nga ëma armët me anije dhe vazhdon domethënë lufta edhe tek lart tek Perëndit. Zeusi e kupton që lufta po bëhet gjithnjë me egër dhe duhet që ajo të marrë fund, të jepet një zgjidhje. Pelidi niset pra me ushtrinë e tij kundër trojanëve, vret e pret pafund të rinj për të marrë hakën ndaj mikut të tij Patroklit. Mbas gjithë atyre humbjeve të ushtrisë trojane, atëherë Hektori e kupton që është i detyruar ai të dalë në Mejdan për të mbrojtur forcat e ushtrisë të tij, edhe pse e di që e ka vdekjen të sigurt. Akili vetëm me një hesht e kalon tepërtej në zverk dhe Hektori vdes dhe jep shpirt, dhe pse kërkon në fund të jetës së tij të kthehet trupi prindërve. Akili tepër i zemëruar e lidh trupin e tij pas karrocës koçisë së tij. Kemi vajin e Andromakës për humbjen e burrit, tashmë ajo ka humbur çdo njeri të afërm, vetëm djali ka mbetur. Vajtimin e prindërve të Hektorit. Kemi momentin e varrimeve me nderime të Patroklit dhe mundimet e babait të Hektorit për të marrë trupin e djalit dhe për ta varrosur me nderime. Lutjet e plakut ndaj Akilit për të kthyer djalin tek njerëzit e tij, puthjet që i bën duarve të vrasjes e të tjerë, në një farë mënyrë e zbusin zemrën e Akilit dhe në fund kemi kthimin e trupit të Hektorit dhe varrimet me nderime të heroit trojan. Kjo për sa i përket përmbajtjes së veprës. Dhe këtu kemi disa karaktere dhe personazhe tepër interesante. Ju mund të keni kuptuar që personazhi kryesor i kësaj vepre është Akili, Akil Këmbëshpejti, por përballë tij kemi një personazh po aq kryesor dhe po aq të rëndësishëm, është heroi trojan Hektori, që është më njerëzor dhe merr një vlerësim akoma më të madh sepse duke mos patur asnjë mbështetje fizike nga fuqitë e perëndive, ai bëhet më i dashur dhe për njerëzit. Ose ndryshe siç quhet Priamidima, Taruk së Tunsi, është karakteristike e Homerit për t'i vendosur epitete personazheve të përbëra dhe për t'i dalluar ato nga të tjerët. Kemi Agamemnonin, komandantin e ushtrisë Akeje, që jepet si një sundimtar egoist dhe lakmitar, krenar autoritarit të tjerë. Paridin, djali mendjelej që shkon pas grave të bukura, i pashëm që pëlqen të shijojë të bukurat e jetës, nuk quhet si luftëtar, madje Hektorit i duhet të kërkojë që ai të jetë me të her pas here të jetë pjesë e betejave. Kemi Andromakën, mishërimin e bukurisë morale të gruas trojane, grua e plot në figurën e saj si një bashorte besnike, nënëdhimshme, grua e dashur, i ka të gjitha atributet e njeriu për të vlerësuar si figurë e gruas. Kemi Elenën që
përballë Andromakës, është gruaja që braktisë të shoqin për t'u dhënë pasioneve të yneshës Afrodit. Është simbol i bukurisë në një farë mënyrë, është flok praruar, flok të verdha, e cila ndrit ndër petka të bardha. Kemi Priamin, babain e Hektorit e të Paridit, plak i rënduar nga vitet i lodhur nga fatkeqësitë. Pastaj kemi edhe trima të tjerë të përmendur gjatë luftrave, siç i përmendëm edhe gjatë përbajtjes, Diomedi, Ajaxi, Nestori, Odiseja, të tjerë. Ajo që të bëm për veten në këtë vepër është heroika që përcillet si një element përcaktues i tregërisë, që duket qartë kjo tek figura e Akilit. Vepra është tetë e pasur me një gjuhë artistikisht të ngarkuar me figura letrare, siç tham, është një kohë e cila njerëzit kanë një fantazi të tillë për të shpjeguar çdo dukuri natyrore, çdo gjë e shpjegojnë me anë të figuracioni. Pra gjithë kjo pasuri gjuhësore nuk vjen thjesht si dëshirë mirë për përdorur figura, por është karakteristike vetë kohës, ku gjërat shpjegoheshin në këtë mënyrë. Pra shkenca nuk ishte zhvilluar në mënyrë të tillë dhe çdo gjë përmes fantazisë shpjegohej, dukuritë që shpjegoheshin si pjesë e fantazisë, këtu marrin ngarkesa figurative, por ka një pasuri të jashtëzakonshme të krahasimeve dhe similitudave, të epiteteve, madje ato janë kompozita, si dhe të hiperbolave. Vepra është dokumenti më i lashtë i dialekteve greke me një vlerë të veçantë historike e shkruar me varg 10 rrokësh të bardhë.